ka që pas me Gonigalit kë ka firmosur disa pika me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me ambasadoren Yuri Kim para se të ikte ka firmosur rreth 5 pika. Që janë? Unë po të them vetëm njërën që më me spakun nuk do merresh. Nuk do merresh, nuk do guxosh, nuk do fusësh duart dhe do shikosh edhe lëvizjet në parlament që spakut, se spaku nuk është sabotuar vetëm kështu me këto deklarata. Nga kjo qeveri. Po të shikosh ankesat ti, se ne nuk i kapim, kapim vetëm këto që na shesin lajmet, për shembull që tha Dumani, unë zguxon politikan të më marrë, ku diun çfarë. Por gjithë duke filluar që nga kraja, dhe te Dumani kur shkojnë aty në komisionet e parlamentit, ju thonë o rezotri, na jepni parat, ju blokojnë parat. A kanë gjetur një marifet tjetër për ta pra, penguar për normal, se do, ne punojmë, ne drejtojmë njerëz, ne punojmë për dhe ti ke drejtuar, në qoftë se ty të bllokon, smer dot njerëz në punë, buxhetin etj, domethënë aq më tepër që aty është bërë një mingarkese të mërshme në SPAK, sepse janë mësuar dhe njerëzit çdo gjë që letra dhe çojnë atje, sigur vetëm ti lexosh, le pasaj ti jetosh. Kështu që në këtë kuptim Edi Rama nuk ka dhe Edi Rama tani të vetë me në gjithë që është duke bërë, dhe po e thot apur, është të gjej rrugdalje, të fitoj, të blej kohë dhe të gjej rrugdalje për vetën, sepse, Luan do thënë dhe fjalin e fundit, sepse është organizat të haroj Edi Rama, e gjitha, jo vetëm inceneratorët, gjithë koncesionet dhe gjërat të tjera, është krimi organizuar, dhe krimi organizuar ka këmp, ka dhe kokë.